Njëraun tjetër bisedim është nërmjet Prishtinës dhe Beogradit do zhvillohet nesër, bën të ditur agjencia e lajmeve Serbis Beta. Duke u thirrur në burime nga Brukseli, kjo agjenci po ose të dy kryeministrat Hashim Thaçi i Kosovës dhe Ivica Daçi i Serbisë, si zakonisht do të takohen në pranitë përfaqësuese së lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian, Catherine Ashton. Tema të dialogut të ri, gjithnjë sipas Betas, do qenë gjyqësia dhe formimi i asociacionit të komunave serbe në veri të Kosovës, por nuk përjashton dhe tema të tjera siç është raundi i zgjedhjeve për kryetar të komunës pjesës veriore të Mitrovicës. Ky raund bisedimesh do të mbahet para ditën e së mërkurës, por mund të vazhdoj edhe në orët e pasdites. Thaçi dhe Daçi që ishin gjenë në mbledhjen e këshillit të sigurimit të kombeve të bashkuara, në të cilën diskutua për raportin e sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon. Kryeministri i Kosovës mbrëm ka pasur një takim me komunitetin shqiptar në New York, me çast ka folur për arritjet e Kosovës gjatë 60 viteve të pavarësisë.